Ajo është figurë serioze e lajmeve qendrore. Mirë po sonte, prezentuesin Alketa Gashi do ta shohim me një dimension tjetër në 25 pyetjet e privi. Përshëndetje Alketa, mirë se edhe në 25 pyetjet e privis. Përshëndetje edhe një herë. Umet me thonë, po shpresojmë që kena me kalu mirë, se dihet që kena me kalu. Uroj, uroj, uroj. Hajde, ajo gati për 25 pyetjet. Po e nisim. Më mirë të intervistosh apo të intervistohesh? Të intervistoj. Në secilin rrethon. Po edhe të intervistohem, po më jep kënaqësi, po përndryshe po. Shpalos shumë nga vetja, nga horizonti im kur intervistoj dikë. Ai vjen kjo që po të bëj pak mundin ciklet, që jam të intervistoj? Jo, e kam marr shumë me qetësi këtë punën e 25 pyetjeve. Mirë. Personazhi që ke ëndër ta intervistosh? Një gazetar ka shumë ëndra, ka shumë personazhe që interesojnë, profile të ndryshme. Ai ka vdekur. Nuk është më Steve Jobs, që ka bërë revolucion në mbar botën. Do të doja që të kisha mundësinë ta intervistoj. Okej. Okay. Kolegu apo kolegja që e ke më për zemër? Që e veçon ndoshta prej tjerëve? Po. Është e ditur. Delfina Krasniqi është një kja ime më e mirë dhe jo kolegja, është shoqja, është njeri shumë i dashur për mua. Është vajzë fantastike. E kemi tash edhe një pyetje tjetër për koleg. Një gjë që të asaron të agroni gjatë bashkë prezantimit në mëngjes. S'ka gjë që më asaron të ajë, me të drejtën. Është djalosh në secilin pikpamje, në secilin moment gjenë diçka që e te i kalojmë me busjeshe. Nuk më asaron. Është raport i shëndosh kolegial, nëse kam nëjë me raketën pa problem, por jo, s'ka diçka që më asaron. A preket kur ja thu? Jo, hiq. Jo, nuk preket. Bile, ja bëra një prank për një prillin, ja bëra një shakat, pa krip. Mendova se mu prek, por... Tregonaj, pa, haj, tash se, pash po m'intereson. Jo, e keri YouTube. Ja bëra po... se di, gjithë ditës kam qenë me rak nëse ka mund të ta përjetoj vërtet shumë keq, po s'ka problem, se prej me e mund të apresaj. Kjo do me thonë një lidhje shumë e shëndosë me shtë kolegve. Vërtet. Lëndalimi pak të acarimin që e ki pak me vetën tënde, gjatë karirës tënde, cili është një gabim do shta që e ke bo dhe si kishe pas dëshirë me përsërit? Kam thënë një moment tjetër, përgjithsisht kam ecë me këmbë në tokë gjithë këtij rrugëtimi tim, që disa e quajnë karrierë, disa e quajnë sukses, disa e quajnë famë. Unë kam preferuar ta quaj punë e përditshme, e palodhur. Jam matë shumë për se cilin veprim që kam marrë. Se di, nëse dhe urojt mos kem bërë gabime në këtë pjesë. Se di, nuk numrojnë ndonjë gabim. Jo që jam e pagabushme, por vërtet për posatyre linguistike që ndodhin gjusore, diçka të rëndë për vendimet e jetës time, jo, nuk kam. S'kam asnjë peng. Cili është një moment ndoshta që i ke ndje brylat në karrierën tënde? Në punën që po thotë. S'kam ndjer bryla. Unë kam bërë gjërat që kam dashur gjithmonë. Kam pasur mirë kuptimin e njerëzve tek të cilët kam besuar dhe ata kanë pas po ashtu besim tek unë dhe puna ime. Nuk kam ndjer bryla, nuk kam bërë punë brylash asnjëherë, nuk. Jo, jam shumë në rregull me këtë pjesë. Tregon pak kur ke qarë për herë të fundit. Mbro. Pse? Se di. Apo vetëm i e prek kështu, pak emocionale. Unë qaj shpesh, ndoshta edhe kur dëgjoj një këngë ose kur shohë një film ose kur lexoj diçka. Jam një natyrë që nuk mërzitem pse qaj. Lotët e mi pasqyrojnë shpirtin tim. Kështu që qaj shpesh. Alketa, cilat janë tri gjëra që ti mban gjithmonë me vete? Zemrën e pastër, pak poetike. Nëse do objekte? Po. Telefonin, cilësin e makinës, edhe kartelën. Okej. Pa cilat nuk... S'mun është me funksionu. Jo. Në shtëpi, si përfundim, kush është bosi? Dy deshën. Unë dhe bashkëshorti im jemi e njëjta shenjë horoskopit, kemi të njëjta të ëndrat, të njëjtin botëkuptim, të njëjtën aventurë jetësore. Imagjino. Fëmijët i kemi shenjat e ndryshme, por
Ska bos, ne o të gjithë jemi bosa ose asnjëri s'është bos. I vogli po na përpin tash normalisht me kërkesat e veta. Vajzat i kemi princesha. Do shta folea do të bëja, se folea është pak ma gango si në shpi. Ok, po thu që me bashkë shortin edhe shenjat e horoskopit keni njëjtë. Jemi totalisht të njëjtë. Rastësi, apo e ke do ashtë gjithë me pas një bashkë shortë që është që ka që njëjtë? Kur në jetë nuk do t'a kisha marë një bashkë shortë së njëjtës që e një horoskopit. Imagino të dy dëshër që bëjtë mbrinat bashkë. Vetëm imagino sa e vështirë është jeta për mua. Dhe në të njëjtën kohë për ata. S'po reflekton ashtu, po hajt. Pak shaka, por e bukur, por natyrisht kur ke të njëjtat karakteristika si personalitet, si personazh, e vështirë. Kur jemi tek partneri, një deklarat që e ke bo së fundmi në Plan Kosova, pikërisht në televizionin tonë, është bo shumë virale. Kjo deklarat, si pas e, një mesaj për krejt gratë që partnerat i shohin vetëm nga ana materiale, a është, ta mujna me që i qashtu? Në fakt, unë e kam thënë ashtu si kam ndjerë dhe ashtu si realisht e kam jetën time, po, ashtu është, por për mua ka qenë një deklarat shumë serioze, pa marë parasysh si e kam parë njerëzit, por i kam parë dhe komentët që përgjithsisht kanë qenë shumë pozitive në raport me dashurin dhe paran. Për mua, paraja është mjeti dhe jo qëllimi, dhe unë kam pas qëllime për jetën time gjithmonë, nuk i kam përdorur mjetet, paraja është një mjet për të përdorur. Dashuria gjithmonë triumfon në çdo etapë, në çdo gjë, në çdo hapësirë, horizont, kudo që je. Alketa, ta shë e mendon, qëka i kishe thunë vetës para 10 viteve? Nuk e di, para 10 vitesh unë kam qenë 27 gati. Kështu që e rritur edhe atëherë, por kam qenë dukshëm më revolucionare si natyrë, më kryengritëse. I kam parë gjërat pak më ndryshe se që shoh sot. Sot nuk më pengojnë gjërat që mund të më kem penguar para një 10 vitesh. E kisha thënë, qetë se gjithçka rregullohet pak me durim. Durimi është pjesa ime karakteristike e personalitetit. Filmi që ndoshta i përafrohet më shumë përshkrimit të jetës tënde. Oh. Blinera, unë nuk shoh shumë filma. Okej. Okay. Nuk kam kohë të shoh filma. Ndoshta maksimumin e mundshëm, 10 minutat një filmi, nuk mbaj mend për jetë vërtetës kur kam parë një film komplet. Për 10 minuta nuk të ka përafru asnjë. Po ma merr mend që jo, se s'mundesh me u kontaktu. Ndoshta me romanet mund ta kisha bërë lidhjen, kam një mundësi më të mirë me bëj lidhjen okay, me romanet, po me librat, jo. Ja. Jeta pas meje. Okej. Okay. Unë nuk i zvarritem jetës, kështu që në rregull jemi. Kur ke dhënë shans të dytë për të fundën herë? Mbrëm. Wow, gjithçka pas ka ndodhur mbrëm. Për që ta pëm doke një intervjist ekstra. Për shansin e fundit, pse ke qa? Sepse kur je nën, ti jep shanset të dyta, të treta, falë shumë, qanë, edhe rifilon, e njësë gjithmonë nga fillimi mardhënjën të ndë me vezlit e tuk. Që, po, nëse ka bërë dikush një sherë, nga ata të tre, unë ja fali. E di këtë e është. Sa vite u bënë në ekran? Cila është në të shta ajo gjëja më e keqe me punu në ekran? Oh. Nuk ka gjë të keqe të punosh në ekran. Është gjëja më e bukur që dikujt që do këtë profesionin ndodh. Ma kanë thënë shpesh njerëzit, mendoj që realisht është ashtu që unë ndjej profesionin, ti me kam dhe pasion, edhe s'ka 26 vjet tashmë në ekran, 25 konkretisht, por llogarisë edhe një vit të luftës atje, po 25-6 vjet në ekran. Shumë. 25-6 vjet po thua. Po cila kish me qenë arsyeja që ndoshta ti i kishe lënë lajmet? Nuk ishe mirë më me to. A mund të ndodhë kjo? Nuk e di, a mund të ndodhë? Unë kam pasur ofertat të tjera pune, sepse jam shkolluar për tjetër drejtime dhe kam mujtë me bo qëfar do loj pune që kam dashë, po televizioni, prezentimi, gazetaria, është këtu dhe nuk e di për cilin arsye në botë do të mund të leja gazetari, nuk ose lajmet ose... Po thu që prej profesionit nuk e zdor kur se se. Me djumin a i kështë ndru. I...
Jo, njeriu lidhet me dikë, unë jam monogame si në ti. Dhe në raport me jetën, realisht kam pas edhe mundësit e tjera, por Radio Televizioni Kosovës është institucioni imi shpirtit, logoja ime e zemrës, me cilën jam mishruar tash shumë vjet. Nuk kam punuar në këtë profesion për para. Nuk më ka sjell para këtë profesion dhe asë përfitime materiale, nuk e kam përdorur kur televizionin për të pasuruar. Nuk kam njohur një gazetar të pasur, realisht, gazetar të vërtet të pasur jo. Cili është ndoshta një moment ma i si kleqëm që ty të bjanë men, kur bëhet fjallë para që tjetë tua televizive? Ka plot. Një, që po të tjetë tua tash? Ajo, kur vendosja vëtë më të mdhenjë dhe bje në tavolinën e lajmeve, vëtë 727 karat. Pak shaka. Ose gabimet e tjera kur nuk ledzoj dot një emër si që duhet, ose ndodhin gjërat të ndryshme, të vogla, por jo të rëndësishme shumë, me të thënë të drejtë. Për mbajtësoret, ju kam kursyer gjithmonë gabimeve që kanë peshë dhe për mbajtjen. Të pyta ma herët për kolegët, po tash po du me kalu pak ana profesionale t'yne. Në thuaj. Cilin prej kolegëve kështë rëndit të parin sa i përket prezentimin të lajmeve? Ka shumë prezentus të mirë. Prezantusi mirë i lajmeve dhe i pari për mua në listë është ai që di të lexoj mirë. Ne të gjithë dimë të lexojmë, por ai që di të interpretoj mirë, të transmetoj mirë lajmin me besim tek publiku, për mua ai është prezantusi më i mirë. Për me radhit të fundin s'po të pës, apo me të pyt? Jo, ai që nuk di të lexoj. Për mua njerëzit që nuk din të lexojnë edhe mes rreshtash kam problem gjuhën e komunikimit me ta. Përgjithsisht një. E kam një pyetje për profesionin tjetër që e kështë gjithë Alketa, apo s'po t'a bëj se the që nuk e ndronë gazetarin, kështu që s'po du me t'bo presion sa i brojë kësaj tjetër. Mund të isha mjeke. Apo? Aha. Se pyetja jam kja, a kështë marrë në profesion që është nashta pak ma ndryshe se seriositeti i lojmeve? Po... Jo, mund të isha mjeke, me thënë të drejtën. Shumë pjesëtar të familjes time janë në fushën e mjekësisë. Unë isha njësë për atë fush, degenerova rrugës për gazetari. Kështu që, jo, absolutisht me shumë bindje them që mund t'isha mjeke dhe duaj që njëri prej fëmijëve të mi të pak të nga trashëgoj këtë gjë të bukur që e kam në shpirt. Mirë, po çka preferon ti me bo në kohë të lirë? Unë shkruaj, vlezoj, shkruaj, herëherë pikturoj, herëherë vrapoj. Preferoj që të merre me shëndetin tim mendor, që është tepër e rëndësishme, sepse një grua me shëndet mendor normal edhe me edhe një nën pra që më tepër e lumtur dhe me identitet dhe me personalitet dhe me dëshirë për të jetuar dhe për të edukuar fëmijët e vet është tepër e rëndësishme sot. Prandaj shëndetit mendor i kushtoj rëndësi shumë të veçantë edhe në paraqitjet e mia televizive kur kam mundësi tek hapësira e librit sidomos, që zgjedh libra psikologjik. Edhe është mirë që të mirëmi me veten. Se jo. Jo shumë në qendra estetike, nuk jam ajo e qendrave estetike, po thjesht të mirëmi me veten dhe ndërgjegjen time qetësinë shpirtërore. Filma sa që shikon, seriala, a shikon të njëherë? Apo s'ke kohas për këto? A që ma pak seriale? Do dhe nëse nuk mund të arrit të shohë filmin Oppenheimer, për cilin kam diskutuar shumë edhe në studio, edhe filmi që mori shumë trofe në Oscarin e si vjen, imagino për serialet, s'kam shansën. Nuk kam mundësi. Po du pak më më tregu për një telefonate cila kur e shë, të bënë nervoz pak. Oh! Ta caron. Mua më trasin në telefon njerëzit që përgjithsisht kam marrëdhënie të mira dhe me njerëzit që kam marrëdhënie të mira nuk acarohem. Kote fundit nuk ka bërë nervoz në shta telefonata nga shkolla e fëmijëve. Okay. Se e dita që njëri prej tyre mund këtë bërë një shef. Në minimumin e mund shumë. Po shpresoj që s'kime pasme një telefonatë të tjilë. Jo. Po them se nuk ndodh, por ha për ha. Pyetja e fundit. I ardhëm fundit. Ka shpejt? Shumë shpejt, po i ardhëm. Hajde. Cila është ndoshta një diçka që kishe thonë drejtuar shikuesve të tu që deri tash nuk e pas mundësi për shkak të seriozitetit të punës me jau thonë. Ekranin e privis, shfrytëzoje. Që është një emision fantastik edhe
që ka shikushmëri edhe që ju kam përgjigjë kësaj pyetje, këtyre pyetjeve shumë personalitete, që ra t'i lërsoj pa diskutim. Jo, diçka të jashtëzakonshme, me thonë të drejtën, ideja që të punojmë çdo ditë për ndërtimin e vetës tonë, dhe kur nuk është mjaft për të realizuar vetë vetën, a ditë që mendon që je i realizuar ec, për gjithdo ditë punam, ndërto vetën, hap horizont dhe treja, për shemullun gjatë këtyre viteve të fundit e kam kuptuar një alke tjetër për brenda me, diçka që së kam ditur që e kam, një fuqi tjetër shpirtërore, njeri u hapet, ndryshon, bët kuptimet, naturisht që ndryshojnë tek secili individ, por leta njohim vetën më në thellësi. Dhe kjo arrihet përmes librit, kjo arrihet përmes shëtitjeve, udhëtimeve, sepse është një lloj edukate, arsimimit. Vajza, shkollohuni, lexoni shumë, vajzat e vogla, po flasë ato të mëdha, dim punë të veta, po kam shumë mendim serios që vetëm emancipimi i gruas shqiptare në përgjithësi është një qelësi i madh drejt realizimit të aspiratave. Prandaj, shkollohuni për para se të ndiqni dëshirat e tjera. Alketa, kjo ishte 25 pyetjet e prives për ty. Biseda shkoi vaj, edhe Edita nuk dyshoa që shkon ashtu me një personazh si ti. Vaj në qka? Vaj, qka po thute? E kemi atë të bukurën me vaj në, po mirë. Shiko, ku të kesh punë bësh me njerëz të profesionit, ta din hallin është. Sidomos kur njerëz të profesionit janë të ëmbël faca ti. E vlerësoj shumë. Faleminderit që ishe në Prive. Faleminderit dhe ty. Prive. Vetëm pas pak kthehemi me pjesën e dytë të programit. E ju mos ndroni kanal dhe freskohuni me pak frutim.